Miratimi i ligjit për investime strategjike është dashur të bëhet më herët. Kjo për arsye se qeverisë së Kosovës i jepet mundësia për të negociuar direkt me investitor të huaj. Kështu ka deklaruar në emisionin Eurotribuna presidenti i Odës Ekonomike Gjermane, Samir Krasniqi. Ai ka thënë se asnjë biznes gjerman nuk e merr mundin që t'i ndjek të gjitha procedurat të cilet kanë qenë të nevojshme deri në miratimin e këtij ligji. Mendoj që me këtë është hapur rruga dhe qeveritarëve tanë mundësi e mirë që të kontaktoj direkt me biznese serioze dhe mendoj që është rrugë shumë e shkurtër, është shkurtuar rruga që të thithim investitorë të huaj dhe është shumë pozitive. Krasniqi ka folur edhe për ardhjen e kompanive të mëdha gjermane për të investuar në Kosovë, duke thënë se na mungon një e tillë. Sipas tij ka pasur raste kur bizneset të mëdha kanë tentuar të investojnë në Kosovë, por janë darë jo mirë. Kjo nuk ka ndodhur ende në Kosovë. Përkundrazi, tim kemi patur raste bizneset të mëdha gjermane që kanë tentuar të investojnë në Kosovë dhe janë darë keq. Kjo do më thane ka rënduar edhe më shumë imazhin e Kosovës dhe kjo natyrisht largon edhe më shumë investues të mund shumë potencial gjerman dhe më thane në Kosovë. E sa i përket asaj se a do të ketë më shumë investime gjermane në Kosovë në vitet e ardhshme, Krasniqi ka thënë se interesim ka, por jo të realizuar asa duhet. Besoj që do të kemi investime më të mëdha, më të shumë të gjermane, jemi kontakte të vazhdueshme dhe pa tjetër që duhet kemi investime më të mëdha, mirë po këtu duhet që të gjithë së bashku të lobojmë, në njëra në qeveria, tjetërën ne bizneset ekzistuese. Krasniqi ka pohuar se nëse dëshirohet që të ketë më shumë investime gjermane në Kosovë, se pari duhet të punohet në imazhin e Kosovës dhe të eliminohen dukuritë negative. Për të thithur në investimet e huaja, vetëm këtë njërë mund të sjellim ata.